Mbrëma dashur shikues, në pjesën e parë të programit sotëm do të flasim për virusin e fruthit. Shumë prindër, nga frika se mos vaksina e fruthit lidhet me autizmin, pra bëhet shkaktar për autizmin tek fëmijët, nuk ja bëjmë fëmijëve të tyre. Por, me ekspertin që kemi ftuar në studio, do të flasim lidhur me këtë dhe sepse duhet bërë vaksina e fruthit, për ndryshe, rrezikojmë që së shpejti fruthit të kthehet në epidemi. Dërsa në pjesën e dytë do të flasim për rëndësinë që ka parandalimi, duke fokusuar tek analizat ndryshme që bëhen në lidhje me parandalimin e smundjeve kardiovaskulare. Do flasim sidomos për një protein të veçantë, e cila nëse detektohet, pra nëse gjatë analizave të gjakut zbulohet që është në sasitë larta, është një tregues që ju rrezikoni më shumë për të prekur nga smundjet kardiovaskulare. Po fillojmë me pjesën e parë, i ftuari nuk ka shumë vend për prezantim sepse është bërë një i ftuari i rregullt në emisionin tonë, doktor Ilir Ali Mehmeti, antari Akademisë së Shkencave. Doktor, faleminderit juve për ftesën. Faleminderit që pranuat ftesën dhe kësaj radhe dhe ne folëm në fakt për në emisionin e kaluar që nuk duhet t'i kushtojmë shumë rëndësi viruseve sepse ka edhe smundje të tjera që qarkullojnë në popullatën shqiptare, por ja që virusi fruthit po na kthehet në një problem. Si që thash dhe në hyrje, prindrit kanë filluar të hezitojnë që t'i çojnë fëmijët dhe të vaksinohen. Tani, para se ta nisim bisedën së bashku, i ftoj gjithë teleshikuesit të ndiqni një insert mjaft interesant që shpjegon se çfarë është virusi i fruthit. Për disa vitesh tashmë, dëgjojmë të flitet për fruthin. Po çfarë bën konkretisht kjo sëmundje? Dhe a duhet të vaksinohemi? Apo është thjesht një histeri? Fruthi është një nga viruset më ngjitës. 90% e njerëzve të ekspozuar dhe të pavaksinuar do të preken. Nuk riprodhohet dot vet, ndaj kërkon qeliza pritse. Virusi futet në trup nëpërmjet hundës, gojës ose syrit dhe shpërndahet me anë të frymarrjes, kollitjes, të shtimës apo me anë të ajrit kur i afrohesh një të prekurit. Mund të qëndrojë nëpër ajër deri në 2 orë, që do të thotë se mund ta marrësh edhe vetëm duke u futur në një dhomë të infektuar. Vetëm një person mund të infektojë deri në 18 të tjerë. Periudha e inkubimit të virusit luhatet nga 7 deri në 14 ditë. Kjo sepse sistemi imunitar kundërvepron. Por duke qenë se virusi i fruthit përdor taktikën tamam si kali i Trojës, ia del të pushtojë edhe vetë qelizat dendritike, të cilat parimisht duhet të bënin mbrojtje. Sistemi limfatik shpërndan virusin duke hyrë deri në rrjedhën e gjakut. Virusi infekton organe si shpretkën, mëlçinë, zorrët dhe mushkërinë. Kështu fillojnë shenjat e para të sëmundjes, si temperaturë e lartë, koll, rrjedhje hundësh dhe sy të kuq. Pas disa ditësh shpërthejnë dhe pikat e kuqe, të cilat fillojnë nga fytyra duke zbritur në qafë e në të gjithë trupin më pas. I sëmuri mund t'u angjisë të tjerëve 4 ditë para dhe 4 ditë pas shpërthimit të pikave. Infeksioni i veshit dhe diarrea janë të zakonshëm, dhe në rastet më të rënda mund të kemi edhe pneumoni apo encefalit, i cili mund të shkaktojë dëmtime të pakthyeshme në tru. Pas kalimit të sëmundjes, sistemi imunitar mbetet ende i dobët dhe i duhen disa ditë për t'u rikuperuar, duke e lënë kështu organizmin lehtësisht të prekshëm nga infeksionet të tjera. Në shkallë botërore, një apo dy fëmijë në 1000 humb jetën nga fruthi. Por fatmirësisht është një sëmundje parandalueshme me anë të vaksinës, e cila ka një efektshmëri prej 97%. Edhe pse 84% e popullatës botërore është e vaksinuar, ende ka rreth 20 milion raste në vit. Rikthehemi në studio me doktor Ilir Ali Mehmeti, me cilin po flasim për virusin e fruthit. Doktor, pas të inserti që bësoj ishte goxha orientues dhe informues për teleshikuesit, gjithsesi do doja edhe disa fjalë nga ju, sepse ky virus, pra virusi i fruthit, na shqetëson. Jo, në fakt neve fruthin e kemi quajt e quajmë smundje ri emergjente, që do të thotë smundje që po ri shfaqet, sepse e kishim vënë qartësisht e kishim vënë vendin e duar, e kishim bloku përmes programit të vaksinimit. Duke qenë se programi vaksinimit po çedon, më shumë në Europën lindore dhe më pak në Europën perëndimore,
ai por i shfaqet, por i gjen hapsirat së ku të infektoj dhe si rëdoj duke që mos qenë më imuniteti kolektiv, që duhet jetë 95% të imunizuar, të pak të 95%, duke mos qenë më aty imuniteti kolektiv, ai arrin gjen hapsira dhe infekton. Kë infekton njerëz pa imunizuar, që do të thotë ose mosha të reja, fëmijë, mosha të reja të tjerë që nuk kanë marrë vaksinën, ose mosha të vjetra, pra më të vjetra se ne, po aso kohë ato e kanë kalu gati të gjithë frutin në mënyrë natyrore. Por jo të gjithë e kanë kalu, patjetër ka që se kanë kalu dhe pacient me imunokompromentim, pra me sistem imunitar më të dobësuar. Këta janë njerëzit që fruti do shkoj do kapi kryesisht, pra ky është targeti. Ju e thatë shumë qartë aty në insert që në qofë se do e kemi në kontakt me 100 vetë, se kështu i bje, në qofë se kemi 100 vetë të pa vaksinuar, fruti do infektoj 90 për tyre, një person do infektoj 90 për tyre. Nëse pastaj këto 100 ishin të vaksinuar, do të arrinte të infektojnë jo më shumë se 3. Pra kjo është një diferencë shumë e madhe. Përveç kësajt, edhe ndër likimet pra format e rënda, të fruthit janë shumë të ralla të rastet e vaksinuara, se sa që janë të rastet e pa vaksinuara, ku do bëje curi natyrore si smundja. Dhe ne të themi drejtën këtë smundje ne e njohim, nuk është një smundje që nuk njohim, pavarësisht që kishte disa dekada që nuk e shifshim këto për masa në Europë. Pra kjo është një fenomen, nuk është jo vetëm shqiptar, patjetër. Gjithë Europën bëhet fjalë. Është absolutisht. Në 2023-shën në Europë ka pas 22200 raste të deklaruara. Në 22-shën kanë qenë 941, vetëm 941. Me një fjalë kemi një rritje 45 fish. Nga një vit në tjetrën dhe kështu do vazhdojë të rritet sepse vaksinimi mbetet i ulët, sidomos në Europën lindore. Në Rumani, ju keni parë, më 60 orë ato deklaru një epidemi të madhe fruthi. Po kemi përmendur, e theme krenari që kemi qenë dhe parë që në këtë studio sëpse, kemi folur për rezikun që po sjellë virusi fruthit. Sëpse është realitet dhe kjo do ndodhë në shumë shtetet tjera. Në 23-shën 29 shtete kanë deklaru epidemi. Kështu që nuk janë pak. Ka shkuar në nivelin e epidemisë. Mund ta shpjegojmë pak me pak fjalë epidemisë, e themi për zakonisht kur kemi, jo të gjithë mund ta kuptojnë çfarë quhet epidemi. Nga shteti, pra këtu ku jemi ne aktualisht, sot ku jemi me pak 10 raste, duhet jemi të folur për vatra. Pra këtu jemi duke folur për vatra, smundje, nuk jemi duke folur për epidemi madhe që të intereson një numër të madh popullatën. Pastaj nga secili shtet ka definicionet e veta, ka përkufizimet veta, varësisht numrit, varësisht sa afër janë, sa kontakte me radhë me radhë. Në Rumani, më 60 orë ata deklaruan më një herë 2000 raste. Kjo është që të bën një për llogaritje. Por mos harroni, Rumania është 19-20 milion banor, pra nuk është popullat e Shqipërisë. Për krasim, neve në 2018 kemi deklaruar 1466 raste. Kujdes kur deklaron, pra numrit vërtet është më i lartë, se kush ka tendencë deklarohet, rastet që janë mak më të rënda, rastet që janë identifiku, që kanë shku ke mjeku, se këto deklarohen, se i që të kalon të këshpia, se mërvesh sistemi shnetësor fare. Kështu që këto raste janë gjithmonë më shumë. Po të shifni juve o bëshën për rajon e Europë, ju thash 22200, nga këta 22200, gati 26000 kam pas nevoj për ndim spitalore. Po thuj se gjysma këtë identifikuarit, raporti vërtet është një ndër 4 ka nevoj për ndim spitalor, po ju thash, ato rastet më të leta nuk janë kuptu, nuk janë deklaru. Kështu që këto janë rastet pak më të vështira dhe këtu më shumë se gjysma ka pas nevoj për ndim spitalore, se janë rastet që kanë shku ke mjeku, pra kanë pas nevoj për ndim. Është një smundje që nuk kalon letë, pra është e lodhshme për njerëjun. Fatmirësisht shumicën ndërmuese të rasteve nuk bën ndërlikime, por prapë mbetet e lodhshme. Pra, kur shqetësohesh njerëz për atë 39-ën e këtij gripit që sapo kaloi, fruthi është komplet gjë tjetër. Pra, është shkallë më lartë. Shkallë më lartë, aq sa ajo shpreha e vjetër, vetan, kur lodhesh shumë, kur diçka me të vërtet të vë për fund, thënë u lodhaj shumë sa i doli fruthi. Pra, kjo shprehje e vjetër që është harru pse ekziston si shprehje është pikërisht për këtë arsye. Nuk është një patologji e lehtë. Kalon shumicën ndërmuese të rasteve, por kalon duke të lodhur goxha, pra duke lodh fëmijën goxha.
fatkeqësisht ka mundësi për të pas ndërlikime. Këto janë përgjithsisht ndërlikime me mbivendosje bakteriale, si për shembull 7-9% e rasteve bën infeksionet veshit mesëm. Duke risku kështu për shullësi. Mos të harrojmë që veshit mesëm, ndërlikimet mundshme që mund shkaktojë ky infeksion veshit mesëm është që nesër fëmin ta lojë shurt. A që ka goxha rrezikshme ta. Po patjetër, si çdo, otitis media, pra si çdo infeksion i veshit mesëm e ka këtë risk brenda. 1-6% mund të kalojë në pneumoni. Pneumonia sërish është mbivendosje bakteriale, prekje mbushkërit, infeksionet forta të mushkërive. Një rast ndër 1000 pak a shumë shkakton ato encefalitin që dëgjova dhe në insert, pra infeksion të trurit. Dhe fatkeqësisht, pavarësisht që shkenca ka evoluar dhe ka ecë përpara, 1-3 raste ndër 1000, pra 0.1 deri në 0.3% janë dhe vdekjeprurëse. Dhe përgjithsisht ke kjo kategori hyn mbi 60% janë pneumoni, ato që shkojnë në humbje jetësh. Doktor, është rrezikshme tek fëmijët apo mund të jetë rrezikshme edhe për moshat adulte? Për çdo moshë është rrezikshme, po patjetër fëmijët janë kryesorët. Për arsye se nuk janë të imunizuar, për arsye se sistemi i tyre imunitar është në formim e sipër, për këtë arsye janë fëmijët kryesisht fokusi, po patjetër çfarë lloj moshe mund të jetë. Thjesht që në moshat më të mëdha, shkalla e imunizimit është më e lartë dhe kjo është arsyeja pse duket sikur është më pak problematika atje, sa atje o janë të mbjetuar një infekcion i frutit të mëparshëm, mbi 50 vjet për para, ose janë vaksinu në brezin ton, ne jemi të gjithë vaksinu, po thuj se 100% ka qenë vaksinimi, ndo një rral mund të këtë shpëtu që për ndo një gabim njerëzor, por moshat e vogla janë shumë më tepër të prekur. Dhe në qëllimi që... këtë emisioni kjo është të sensibilizojmë prindrit, sepse ka rëndësi që të vaksinojnë fëmijët, sepse fruthi nuk qen ka një virus që duhet neglizhuar, apo jo? Po, eksakt, dhe duke qenë se ne kemi harru këtë si smundje, sepse nuk ka xhiru në numrat më dhej, atëherë patjetër shtohet edhe një dorë neglizhence këtu. Pra, okay, e shtyjmë pak vaksinën se kjo nuk është në qarkullim. Ky ka qenë një lloj luksi i mundshëm para 10 vjetëve ndoshta. Nuk ka qenë i arsyetuar, por le të themi që edhe mund të bëj një shtyrje lehtë me kusht që pastaj më vonë të vaksinohesh patjetër, por sot nuk është më një luks. Nuk është më një luks sepse fruthi është këtu dhe ne prej 2018-s e këndej kemi vazhdimisht raste me fruth. Ne në 19-ën si rrjedhoi epidemisë së 2018-s, neve na u hoq statusi vendit pa fruth nga OBSH-ja. Siç na u hoq neve, ju hoq edhe Republikës Çeke, ju hoq Britanisë Madhe, ju hoq dhe Greqisë fqinje, vendet BE-s. Vëndet zhvilluara. Prandaj të kuptojnë që kjo është një problem shumë i madhë, se sa që është vetëm problem i yni, dhe viruset levizin me njerëzit, bota sot është globale, daljet dhe hyrjet janë të vazhdushme, mos harrojmë që qofse nga njëri kra hyrja turizt dhe ndoshta mund të bëjë një farë të mirë ekonomisë, pa tjetër shton edhe fluksin dhe shkëmbimet e viruset dhe bakterive që kemi me njëri tjetër, se krejtësisht normale. Sot për 12 orë jenë anë tjetër të botës, ndërkohë që më përpara duheshin kohë dhe kishe të gjithë periudhën e nevojshme për t'u bërë gati eventualisht për një problem. Duhet kujtojmë dhe një element tjetër që s'duhet ta harrojmë. Ka vlerë nëse dihet që fëmia është kontakti një personi me fruth, ka vlerë 72 orë të para, pra 3 ditë të para nga kontakti, ta më bëj vaksinën. Se ndimon. Se koha e inkubimit të frutit është relativisht e gjatë. Dhe vaksina ndërkohë hyn në funksion. Mund të prekur në fruthi, por mund ta bëj. Jo i prekur akoma, ka qenë kontakt. Ka qenë në kontakt. Pra, nëse dikush që dihet që është me fruth, pra është identifikuar me fruth. Pse them këto? Sepse afro mesatarisht rreth 4 ditë përpara se të shfaqë simptoma, një person është infektuar me fruth. Por ai nuk e din që është ka fruth, sepse është krejtësisht i shëndetshëm, nuk ka simptoma, nuk ka asgjë. Nëse zbulojnë që është me frut, do të thotë që kanë kaluar pak ditë, 1-4 ditë ka kaluar. Pra nëse jemi ke kjo periudha brenda 3 ditëve që personi ka qenë kontakt një rasti që është zbuluar me frut, ka kohë të bëj vaksinën e fruthit, sepse inkubimi i virusit është relativisht i gjatë, do shumë ditë
që të filloj të shumohet derisa të japë simptomat, dhe ndërkohë ka hyrë vaksina në fuqi dhe ndihmon goxha në përballimin e smundjes që mund t'i vi personit që ka qenë kontakt. Prandaj kjo do përmendur. Pra nëse dim që ka qenë kontakt i afërt, ka vlerë vaksinimi. Kjo nuk është e vërtet me smundje të tjera. Për shembull, nuk ishte e vërtet me COVID-in, nuk ishte e vërtet me gripin, nuk është e vërtet me smundje të tjera infektive, po me fruthin qendror. Pra këtë duhet ta fiksojnë mirë prindrit, nëse dyshojnë se fëmia e tyre është ekspozuar me një person tjetër që ka pasur fruth, janë në kohë sa ditë edhe njëherë? 3 ditë. 72 orë. Gjithsesi idealisht është bën vaksinën nëse janë periudhë bërjes vaksinës, pra nëse kanë bërë një vjeçën. Është ideale, flasim për prindrit që ndoshta nuk e kanë. Një tjetër element që ndoshta është i rëndësishëm, kjo është vaksinë që bëhet një vjeç. Pse bëhet një vjeç? Sepse kalkulimi është ky 6 muajt e parë ka një farë mbrojtje foshnjë nga antitrupat që merr nga nëna. Nëse nëna është e imunizuar, kalojnë antitrupat tek foshnja. Pastaj mbas 6 muajshit parë fillon dhe bjen gradualisht, derisa ke një vjeç që shkon praktikisht zero. Kjo është arsyeja pse në rast të emergjencë, Rumania për shembull e ka bërë, ka afruar në 9 muajsh vaksinën. Pra që të mos ta lërë këtë mbrojtje të shkojë në zero dhe ta lejë fëmin krejtësisht të pambrojtur, e afron. Është e mundur në rast të emergjencash. Ne akoma nuk kemi një situatë tillë, kështu që ne nuk po e diskutojmë, por ne po themi thjesht kush janë mundësit shkencore për të hyrë aty. Por edhe për të qetësuar diçka njerëzit, sepse patjetër nëse kanë fëmijë më të vogël se 1 vjeç, nuk kanë mundësinë për ta bërë vaksinën, ta dinë se në çfarë situaj ata janë. Të paktën 6 muajt e parë ka një mbrojtje relative nga antitrupat e nënës, me kusht që ajo ka qenë e imunizuar. Nëse s'ka qenë e imunizuar për vete, atëherë kemi nuk ka se si të ketë antitrupa dhe edhe bebi. Por 1 vjeç e mbrapa patjetër kjo do bërë. Bëhet një vaksinë e parë 1 vjeç dhe një vaksinë e dytë 5 vjeç, pra me 4 vite distancë, po që ka e para shkon goxha lart niveli i mbrojtjes, qoftë ndaj infektimit, qoftë ndaj formave të rënda. Doktor, ja që fatkesish ka shumë prindër që nuk ja bëjnë fëmijëve tyre vaksinën. Po këto do ndjekim një të dashur shikues, do ndjekim një insert të dytë i cili shpjegon dhe se si ka mundësi që ka dalë kjo teoria që vaksina e fruthit shkakton autizmin, dhe më pas do të flasim me doktor Ilir Ali Mehmetin më gjërë për këtë temë. Kote fundit, nëse ngre pyetjen mbi vaksinat, etiketohet si kundërshtar. The beautiful child went to have the vaccine and came back and a week later got a tremendous fever, got very very sick, now is autistic. Apo dhe kur fituesi i Oscarit Robert De Niro, baba e një fëmije me autizëm, nxori filmin Vaxxed, një dokumentar kundër vaksinave që mori pjesë në Tribeca Festival. Pas këtij filmi dhe përhapjes së këtyre thënieve, qëndron doktor Andrew Wakefield, i cili në 1998-ën nxori një teori në një gazetë prestigjioze mbi mjekësinë, The Lancet, ku për herë të parë hamendësohej se ishte gjetur një lidhje mes vaksinës së fruthit dhe një zinxhiri sëmundjesh, të cilat mund të çonin autizëm. Asokohe media britanike e la më njan faktin që studimi ishte ende në fazat fillestare dhe ishte bërë vetëm me 12 fëmijë, duke e shitur si lajm sensacional. Dhe pjesa që shpesh harrohet të thuhet është se Wakefield është diskredituar dhe ka humbur licencën e ushtrimit të profesionit. Për koincidencë, asokohe doli që po ky mjek kishte patentuar një vaksinë si alternativë për atë të fruthit. Përveç kësaj, u vërtetua se ai paguhej nga një avokat që mbronte prindrit me fëmijë autik, i cili donte të padiste kompanitë e prodhimit të vaksinave. Përveç këtyre, nëse pyet mbi këtë vaksinë, përfundon shpesh pa përgjigje nga mjekët apo specialistët e shëndetësisë, të cilët e kalojnë me një përgjithësim të tipit: "Është e mirë dhe bën pjesë në kalendarin e vaksinave." Apo kështu jemi instruktuarë të tjera si këto. Pra nga gjithë këto që tham, të krijohet një lloj përshtypje që sot njerëzit ndahen në pro dhe kundër vaksinave. Por në radhë të parë, a mund të quhet i drejtë ky qendrim bipolar, pro dhe kundër? A janë legjitim vetëm këto dy qendrime? Fundja a nuk do të ishte njëta gjë sikur të ndahesh njerëzit pro dhe kundër për antibiotikët, për shkak të efekteve anësore që ata mbartin nëse përdoren shpesh? Shkencërisht dihet që ndihmojnë kundër infeksioneve, dhe në rast emergjence të gjithë i përdorim. Ndaj dhe për vaksinën, s'ka logjik pro apo kundër. Dhe nëse dikush shtron disa pyetje apo flet për sigurinë e saj, efektivitetin apo nevojën, kjo e bën pro shkencës, pro bashkësisë, pro shëndetit publik, dhe nuk duhet perifrazuar shkurt si kundër vaksinave. Madje, dhe vazhdimi i fjalisë së Trump ishte "I'm in favor of vaccines."
Në thelb, të gjithë merakosen për të njëjtat gjëra. Të rrisin fëmijë të shëndetshëm në një popullsi të shëndetshme. Ndaj prirja për të damkosur njerëz si kundërshtar të vaksinës s'ka kuptim dhe vetëm sa ndez debatin jo konstruktiv pa i dhënë zgjidhje. Po pse nuk ndodh me vaksinën si me antibiotikët? Pse mendojmë ta refuzojmë kur i dim të mirat që sjell? Doktor, pasti inserti mjaft interesant, dua të vërtetën shkencore, ashtu siç ju e keni thënë gjithmonë, e keni thënë për Covidin, ndonjëherë ne kemi folur sinqerisht, hapur dhe jo domosdoshmërisht kemi qenë gjithmonë dakord me informacionet që qarkullonin ndonjëherë nga kolegët tanë, pra në lidhje me vaksinën e fruthit. A shkakton vaksina fruthit autizëm? Përgjigje direkte, jo. Të jemi shumë të qartë këtu. Ju e dini që po pata kur kam rezerva për ndonjë medikament, ndonjë një lloj terapie apo për ndonjë vaksinë siç kanë qenë ato të Covidit, nuk kam rezerva për t'ua thonë. Jo, jemi shumë të qartë dhe për fruthin nuk kam drejtim të autizmit, nuk kam asnjë rezervë. Ky ju e përmendët. Ky është një studim mikroskopik se i bër vetëm me 12 vet. Mbi çerek shekulli përpara, i cili u hodh poshtë dhe shumë shpejt 10 prej këtyre autorëve të këtij artikulli u tërhoqën vetë dhe kërkuan të largohen, nuk kemi më autor sepse të dhënat nuk janë të mjaftueshme e para. E dyta do kujtojmë një diçka të rëndësishme. Patjetër ishte si një sinjal i kuq për shkencën. Sa ne shohim sinjalet kuqe me apo pa argument, me apo pa justifikim, ne shkojmë dhe bëjmë studim aty. Pra, po sikur ta ketë sakt, sepse ne gjithmonë do i ruhemi, sidomos kur bëhet fjalë për një problematikë si spektri autizmit. Dhe nga i moment u bën studime me qindra mijëra deri me miliona fëmijë, që tashmë janë ndjekur mbi 20 vjet, dhe nuk gjen asnjë lidhje të vetme. Po para se t'i hymë neve çështjes, le të themi teknike të studimeve që ndoshta shumë njerëz nuk kanë interes për ta dëgjuar këtë, sepse ky është qartësisht një diçka e provuar që s'kan lidhje. Hajde të përdorim logjikën e ftohtë. Në radh parë, vaksinimi po bie fort pikërisht për shkak të kësaj lidhje të hipotezuar aso kohë dhe të hedhur poshtë. Pra, vaksinimet po i binë. Autizmi çfarë po ndodh? Nëse kjo do ishte shkaku, do të thotë që edhe rasti i autizmit duhet të jenë duke rënë. Në të vërtetë, rastet e autizmit janë duke hyrë eksponencialisht. Ne e dimë fare mirë këtë. Do të thotë që kjo rënje e vaksinës nuk është shoqëruar me rënjen e rasteve të autizmit. Ka pas një rritje akoma më të madhe. Nuk kanë lidhje këto dy e njëra me tjetrën. E dyti element, mosha jonë, gjithë ne jemi vaksinuar nga i pari ke i fundit. Rastet moshën tonë të spektrit të autizmit janë minimale fare. Po të kishte qenë ashtu, duhet kishte raste pa fund, si që ka tani. Elementi tret, ne kemi një vaksinim më të madhë në zonat rurale, se sa që kemi në zonat urbane. Zonat urbane janë ato që refuzojnë më shumë. Ku janë rastet me autizëm më shumë? Pikërisht në zonat urbane. Pra ne kemi shumë të qartë, to janë logjike ftoht, merrni, shifini, kështu është realiteti. Ne dim që autizmin po lidhim gjithmonë më shumë dhe provat po lidhin gjithmonë më shumë me ndotin ambientale. Me ndotin e ajrit kryesisht, cilin e kemi të qartë, të vërtetuar, por ndoshta dhe me ndotin e zinxhirit ushqimor. E dim që problemi i zinxhirit ushqimor është problemi i madh dhe shumë vështirë ta kapësh ndotin ke zinxhiri ushqimor, qoftë me analiza, qoftë për faktin që bota është globale sot. Ajri pak a shumë, ne dim që është pak a shumë ajri një qyteti, është aty, pra nuk është se të bën pisë ajri i Rio de Janeiros njerëzit në Tiran, por zinxhirin ushqimor po, se ne kemi produkte që vinë ushqimore, që vinë nga çdo anë e globit dhe nuk ja dim si janë kriju, si janë përpunu, si janë transportu, si janë konservu e më radhë derisa vinë në tavolinat tona. Kështu që ky është një diskutim shumë i madh. Patjetër ne do bëjmë punën tonë atë drejtim, po derisa neve të bëjmë atë punë, të paktën mos bëjmë fajtor një diçka që nuk është fare fajtore, siç është vaksina e fruthit, dhe ndërkohë që ka efekte benefite shumë të mëdha për të na mbrojtur nga kjo smundje që e kishim harruar. E kishim harruar fal këtij programi. Që do të thotë, duke mos bërë këtë, do përballen fëmijët tanë me kalimin natyror
të fruthit me ato rrisjet, aj sa unë ju a thash, nuk e nas më shumë, as më pak, sa aj sa që ne diskutum. Pa tjetër, shumica do të kaloj pas gjo, po themi 90%, nuk do ketë as format të rënda dhe as ndërlikime, po 10% që do t'i ketë. Nuk është shifër e vogël 10%. Infeksioni veshit mesë nga 7-9%, ju a thash, dhe din gjithë prindët se çfarë do të thotë kesh një fëmijë me infekcion të veshit. Se çfarë problematike e madhe është. Personalisht të dy vajzat e mia janë vaksinuar, fal moshës së tyre se janë moshë më e madhe, ato i kanë bërë të dyja vaksinat, sepse patjetër kanë kaluar prej kosh. Ne që po flasim. Jo, që t'japim shembull pra, besueshmëri. Dhe patjetër nuk kanë qenë vaksinuar ndaj Covidit, pra ta themi shumë qartë, sepse s'ka pas nevojë të fëmijët e shëndetshëm të moshave të vogla që të bëjë ai diskutim, por dhe fruthit po patjetër, sepse është risk real dhe prezent. Që do të thotë, mos bëjmë keqe me duart tona. Pra prindit përpiqen të mbrojnë fëmijët, po në këtë rast i rrezikojnë. Edhe kjo, sepse duan të mbrojnë, e bëjnë, por thjesht kanë informacionin e gabuar. Po nuk e kuptojnë se si të mbrojnë. Prandaj neve duhet të jemi këtu me ndërgjegjësimin dhe informimin siç duhet. Prandaj duhet të shkojnë të informojnë tek mjekët siç duhet. Dhe pastaj vendosin vet ata. Por duhet kemi parasysh që nuk janë duke vendosur thjesht për veten e tyre. Pra prindi nuk po vendos për veten, po vendos për fëmin. Pra po vendos për një qenie tjetër. E për më shumë që kjo bën të mundur është shpërndarjen e virusit dhe shkon kap xhepa njerëzish që nuk vaksinohen dot sepse kanë smundje imunitare dhe nuk i bën efekt vaksina apo kanë kundërindikacione. Ka disa njerëz që kanë kundërindikacione nga çfarëdo lloj vaksine. Ne i ruajmë me shumë kujdes ata. Një nga metodat e rujtjes është ky imuniteti kolektiv. Mos ta lejosh të deportoj fare fruthin në një komunitet dhe automatikisht janë të mbrojtur edhe këta persona pak më dobët që ne kemi aty. Nuk kemi asgjë për të shqetësuar aty. Vaksina e fruthit s'ka asgjë për të shqetësuar dhe ne jemi një shtet, një popullat e cila vaksinat përgjithsisht i pret mirë. Dhe po të shihni ju, të gjitha vaksinat e tjera të fëmijërisë nuk kanë pas rënje. E vetmja që ka rënje është kjo. Pra miti ekziston vetëm për vaksinën e fruthit, doktor, apo ka dhe mite të tjera është vetëm për autizëm? Fal ati paperit që ju thatë, por edhe fal rrjeteve sociale, se më parë, pse ka fillu këto kote fundit kjo problem? Pse s'ka fillu 25 vjetë për para në Shqipëri? Se s'ka pas rrjete sociale atërë? Pra kjo lloj komunikimi, letë themi, i pa rishikuar nga ekspert fushës, po kjo lëvizja e gjërë e çdo lloj informacioni e bënd vështirë që dikush të kuptoj diçka në fush ku ai vetë nuk është ekspert. Është këtë dipë se është kjo tendenca ndonjëherë që besojnë më shumë atë që i thuhet në rrjetet sociale nga burime të pa verifikuar se sa biseda si këto tonat. Dgjoj, neve kemi një parim në mjekësi. Në mjekësi nuk është shkenca përgjithsisht, nuk është çështje besimi, është çështje provash. Pra neve kemi natyrën të jemi skeptik si origjin. Bëjmë pyetje, a është kjo e vërtetë? A bën kjo mirë, a bën kjo dëm, kjo plastika, çfarë bën, çfarë s'bën? Bëjmë pyetje. Dhe marrim përgjigjen e pyetjes me fakte dhe me shifra. Dhe kjo neve na bën që të hedhim poshtë një hipotezë apo të pranojmë një hipotezë dhe të ecim përpara. Në rastin aktual është hedh poshtë ajo hipotezë sepse shifrat nuk e tregojnë. Ai zotni atje, po të lexoni ju historinë, do vini re që edhe paguhej nga avokatët e që ishin në gjyq me firmën farmaceutike. Avokat që përfaqësoni fëmijët që ishin atë studim. Pra i krijonte evidencë për të mbështet një kauz ligjore dhe paratë veta që do merrte. Pra kemi konflikt interesi pa fund të kaj. Por nuk mund t'ja lejojmë ne këto të vetës. Ndërmjet vitit 2000 dhe 2021, pra në 20 vjet, pak a shumë 20 vjetët mbas këti paperi, program vaksinimit ka evitu 56 milion vdekje në botë. Pra duhet kuptojmë çfarë elementi të rëndësishëm kemi në dorë që ta hedhim kosh këtë kaq kollaj sa për krasim, vaksinat e Covidit për Europën kanë parandaluar afro 1.4 milion vdekje në këto 3-4 vite. Kjo ka evitu 56 milion vdekje. Dhe janë 56 milion vdekje përgjithsisht fëmijësh, akoma dhe më sensitiv, foshnjësh dhe fëmijësh. Kështu që të kesh një vlerë kaq të madhe, një program kaq të mirë dhe ta hedhësh poshtë për shkak të disa informacioneve që xhirojnë le të themi të pakontrolluara dhe të pavërtetuara, është një mëkat shumë i madh.
doktor, ndonjë mit tjetër që ekziston rreth autizmit ose një fenomen që ju keni vënë re që prindrit e tjerë besojnë pa qenë vërtet, ekziston diçka tjetër? Me këtë ndoshta neuropsikiatri infantil janë le të themi ose psikiatria infantile dhe adoleshentëve është fusha e durë që duhet flasin në këtë drejtim. Por unë nuk do merresha me autizmin vetë si smundje, po do merresha me problemet e komunikimit që ne kemi dhe po ja japim fëmijëve, duke qenë se neve tani nuk po lëmë atë fëmijëri normale atyre. Fal kushteve të jetës, ndoshta jemi ne të ngarkuar, jemi të lodhur etj. Fal këtyre celularëve që ua lëmë në dorë, i vëmë re që gjithmonë më shumë ata nuk janë në gjendje të komunikojnë siç duhet. I vëmë re gjithmonë më shumë që nuk janë në gjendje të mbajnë kontaktin sy me sy. E mësuar me kontaktin që kanë gjithkohës me ekranin, ne duham t'i bëjmë gati me jetën. Dhe ne këthe kemi vënë re në për intervista pune, kur marim moshat e rejas, dhe është, po evidentohet, më pak, jemi pak më vonë në Shqipëri, se kemi një hyrje më të vonë të kësaj teknologjie, po në Europë është më përpara, dhe i vënë re që shumica nuk mbajnë kontakt së mësu kur i bën pyetje, se një intervist pune ka të bëjë me komunikimin njëri me tjetrin dhe ata mbajnë sy të poshtë, e vuajnë këtë problem, siç kemi pas vujt në kohën tonë, për shembull, të folurin publik. Komunikimin publik ne kemi pas problem shumë të madh, shumica dormuese vazhdon e ka ose e ka pas. Sot është kontakti së mësu dhe sot është puna në grup problemi i madh. Dhe sot është dorëzimi shumë i lehtë përpara vështirësive, që okay, mirë. Ndërkohë që ne jemi mësu me një këmbgulje çik më të fortë, me një punë grup pak më mirë, me një mbështetje më të doptit dhe një ruajtje nga më i fortë, ja, sepse kjo ka qenë lloj lojës që kemi pas bërë neve, mosha të ndryshme, të dyja i gjinit, dhe si rëdhoi krijoheshin këto le të themi ruajtja edhe atyre më të vegjël, kujdes se këta janë më të vegjël, por edhe nuk ishte aq kompetitive dhe loja. Sot është shumë kompetitive loja, sepse janë të gjithë të njëjtën gjini dhe të njëjtën moshë, që do të thotë dhe dëmtimet janë ashtu, e nga krau tjetër puna në grup kur vjen punë për projekte e tjera të tjera, çadon shumë dhe ka një vështirësi shumë të madhe. Nuk din të pra dy elemente normale me të tjerat. Dy elemente që i gjen shumë shpesh që as nuk e din se çfarë do të thonë në për CV janë pikërisht kjo, jam i aftë punoj në grup, dhe s'është vërtet, dhe jam i aftë punoj nën presion. Dhe asë kjo nuk është e vërtet, fatkejsisht. Gjithmonë e më pak po bëhet e vërtet kjo. Prapë, zdesh aty këtë autizmi së është mirë që të flasin psikiatrit infantil për atë, së është patologi shumë nga një spektër nuk e disi të quajmë tjetër. Për personat që vujnë, sidomos për kujdestarët e tyre. Që nga një spektër tjetër mund të themi njerëzit që mbase nuk vuajnë nga autizmi, po janë kthyer në asociale, sociale, me të tjerë. Do kthehen në probleme sociale, sepse ne po ndërhyjmë tek pjesa sociale. Dhe ky është një cirkul vicios. Se sa më shumë asocial bëhesh, pastaj aq më pak mendon për veten tonë dhe si pjesë e shoqërisë. Se dhe këto vendime, për shembull, të vaksinoj unë apo jo, dëmton edhe krejt shoqërinë, nuk dëmton vetëm veten tatë. Por do kujtojmë që njerëzit nuk kanë ardhur deri këtu si qenie fillikate të izoluara, ne nuk kemi tigra. Ne jetojmë komunitet. Kemi ardhur këtu sepse jetojmë komunitet, jetojmë me familje, jetojmë me njerëz, jetojmë me shoqëri. Nuk jetojmë të izoluar nga një për çdo majmale. Prandaj sa më shumë i largohesh natyrës, aq më tepër problem krijon. Doktor, ju falenderoj shumë për gjithë mesazhet që dhatë sot edhe ju presim në emisionin tonë. Me shumë presi, faleminderit. Dashur të shikues, do bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare dhe do të flasim për një analizë gjaku e cila ndihmon në parandalimin ose zbulimin e hershëm të smundjeve kardiovaskulare. Na ndiqni vetëm pas pak.